Dhe kështu shkojmë tashmë, e kemi gati edhe komunikimin me ekspertin IT-së Besmir Semanaj. Mirëmëngjes dhe do donim një përshtypje nga ana juaj, zoti Semanaj, sa i përket edhe reagimit të fundit të Akshit mbi futjen e sistemit bankar në sistemin e-Albania. Mirëmëngjes edhe ndjes për probleme teknike, por gjëra që ndodhin. Atëherë, nuk është se kemi shumë informacion, por të paktën nga ajo që unë e kuptoj se çfarë do ndodhë, është gjë mëse normale ky integrim. Pra nuk kemi të bëjmë me Akshin që do menaxhojë llogaritë tona bankare ose bankat, por kemi të bëjmë thjesht me një ndërfaqje pagesash ku shërbimet që ne marrim pranë e-Albanias, do kemi mundësinë t'i paguajmë online. Dhe siguria e transakcioneve tona përsëri do jetë mbi bankat, jo mbi Akshin. Pra thjesht do kemi mundësi pagesash. Paktën kjo është ajo që kemi deri tani dhe në farë mënyrë edhe nuk kuptoj gjithë këtë gjurulldi, gjithë këtë frikë, e kuptoj që kemi pas shumë probleme me pjesën e Albanias, me pjesën e Akshit, me hakerimet e tjerë e tjerë, por nëse është ky skenar, pra që thjesht ne do bëjmë pagesat, dhe sikur marrim skenarin më të keq parasysh, pra kemi një hakerim të dytë, të tretë të Akshit, përsëri llogaritë tona bankare do jenë të sigurta, sepse nuk bëhen direkt mbi e-Albanian, pra do ketë një ndërfaqje bankash. Gjithashtu për të qetësuar qytetarët, duhet të themi edhe që nëse do kishte një risk sa do minimal, bankat nuk do pragnonin një integrim të tillë. E ndërkohë zoti Semanaj, çfarë do të ndodhë nëse bankat e niveli 2 do të kalojnë në platformën qeveritare e Albania? Për të shuar kështu frikën e qytetarëve, sepse pak më parë ne kishim në një lidhje me Skype edhe zotin ish-ministrin e financave, zotin Arben Malej, ku munduam të merrnim sigurisht të njëjtat pyetje, por parë nga kënd vështrim tjetër. Çfarë do të ndodhë me të dhënat të bankare të qytetarëve për sa i përket llogarive që ata kanë pikërisht në bankat e niveli 2? A do të ketë mundësi edhe akses qeveria që ose dikush tjetër që të shohë se çfarë ndodh në brëndësi të këtyre llogarive? Nëse do kemi, siç e thash edhe më përpara, pra nëse do kemi integrimin e bankave me Albania për pagesën e shërbimeve që ne marrim pranë Albania, e vetmja gjë që mund të shikojnë punonjësit i Albania ose qeveria janë transaksionet që ne kryejmë për të bler ose për të paguar shërbimet. Pra le të marrim një shembull, nëse mua më duhet tapia shtëpis, pra hipoteka shtëpis, dhe kuptohet që aktualisht funksionon duke aplikuar për hipotekën në shtëpis, dhe i Albania të dërgon një faturë, ju shkoni pranë bankës dhe bëni për këtë pagesë. Tani më, nga e që unë kuptohet si do funksionojnë është që ju nuk do keni nevojë që të merrni këtë faturë dhe të shkoni dhe të bëni pagesën tek banka, por këtë pagesë mund ta bëni direkt online. Dhe ajo që mund shikohet është thjesht ky transaksion, një transaksion që është i ditur, për sa kohë keni marrë një shërbim, dihet dhe transaksioni që ju do kryeni. Thjesht në kuptimin që tani më në farë mënyrë qeveria do di në çfarë bankash ne kemi llogari bankare, nga cilat banka kryejmë transaksionet. Por unë nuk e shoh si shumë problematike, sepse Banka Shqipëris i ka këtë dhëna, pra përsëri është një institucion shtetëror. Nga ana tjetër, drejtoria për pastrimin e kundër pastrimit e paras, përsëri ka dhëna për lëvizjet, transfertat e bizneseve, qytetarve, etj. Dhe nuk besoj që i Albania ose Akshi do merret me menaxhimin e bankave, sepse nuk e bën dot një gjë të tillë, dhe bankat nuk do lejonin një gjë të tillë, dhe do ishim vend unik ku shtetit të menaxhon të gjitha bankat. Pra kemi të bëjmë nga ajo që, paktën nga ajo që unë kuptoj dhe nga ajo që unë shikoj, kemi të bëjmë thjesht me menaxhimin e pagesave dhe asgjë më shumë. Por këtu i vjen një faj shumë të madh organeve qeveritare, të cilat nuk dalen dhe i spjegojnë skemen se si do funksionojnë qytetarëve, që dhe qytetarët të jetë thjesht. Ama të qetë. Ama nga ana teknike realisht nuk shikoj ndonjë rrezik dhe ndonjë problematik të madhe. Ndërkohë, Semanaj, dakord, nëse nuk përbën rrezik nga ana tjetër, mund të dim, ndoshta nëpërmjet ekspertizës tuaj, me çfarë sisteme shëmbrojtëse operojnë bankat në vendin tonë? Nëse këtu i referohemi edhe sulmit që ka pësuar Akshi më herët nga hakerat? Atëherë, duhet kemi parasysh një pjesë madhe e bankave janë si motra të bankave ndërkombëtare. Paktën bankat më të mëdha. Dhe të gjitha këto funksionojnë mbi procedurat më të mira ndërkombëtare. Pra, po të marrim
një bank austriake cila ndodhet në Shqipëri pa përmendur emrat ose një bank me kapital turk e cila ndodhet në Shqipëri. Të dyja këto banka ndjekin dhe procedurat e kompanive mëm që kanë në shtetet e tyre. E dyta, auditimet në banka janë goxha më të larta se në institucionet e tjera, jo vetëm shtetërore, por dhe private, përsa i përket dhe pjesës të krimit kibernetik gjithmonë. Dhe e treta, bankat funksionojnë dhe në sistem të mbyllur, backupet, disaster recovery, pra një sajt i dytë etj. Në banka funksionon më së miri. Jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, sistemi bankar është në një farë mënyrë dhe sistemi më i mbrojtur dhe i sistemi ose janë institucionet që investojnë më shumë për mbrojtjen kibernetike. Nuk kuptohet që nuk mund të themi që janë të paprekshme, por siguria në banka është shumë herë më lartë se në të gjitha sektoret e tjera të cilat operojnë në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë. Dhe po ta shikojmë, ne kishim një hakerim total të institucioneve shtetërore, pra të Akshit, policisë shtetit, tani më po na dalin informacione edhe nga Shishi, por nuk kemi një problematik të tillë me bankat e nivelit 2, qofshin ato me kapital ndërkombëtar, qofshin dhe ato me kapital shqiptar. Megjithatë, zoti Semana, ju jeni ekspert dhe sigurisht mund t'na jepni, le të themi, një përgjigje për sa i përket pikërisht hakerave dhe mundësisë për të qenë në përgjim gjatë një kohe ku ndoshta nuk mund ta bëjmë publike, ashtu si kundër ka qenë prej kohësh, le të themi, portali i Albania, edhe më vonë kanë dalë materialet, sigurisht janë bërë publike. Nëse do të ndodhte për shembull një sulm i dytë larg qoftë për sa i përket portalit i Albania dhe ne do të kryenim gjatë kësaj kohe transaksione për sa i përket llogarive tona bankare, duke bërë, le të themi, pagesa për shërbime të ndryshme. A ka ndonjë mundësi që kartat tona apo pasuardet në momentin që ne do ta vendosim të bëhen, le të themi, të bëhen publike apo të merren nga hakerat? Atëherë, varet se si do konfigurohen, por konfigurimi standard gjithmonë është me një payment gateway, pra me një gateway pagesash. Marim shemu konkret, kompani telefonike që kemi në Shqipëri. Nga pjesa më e madhe e kompanive telefonike, me mund telefonin ton online. Dhe ju siguroj që website-i i një kompanie telefonike është më pak i sigurt, deri diku, se sa i Albania, me gjithë sulmin që në ndodhi, dhe kam qenë një nër kritikusit më të mëdhej, vazhdojt jem një nër kritikusit më të mëdhej të Akshit, por në këtë pik nuk shof një problem, se duke qenë se kryhet madhën të një gateway, këto të dhëna nuk do qëndrojnë, ose nuk duhet të qëndrojnë. Pra nëse Akshi mendon që ti maj këto dhëna, atëherë kemi problem, por si funksionojnë praktikat më të mira ndërkombëtare, këto dhëna nuk qëndrojnë pranë Akshit, por qëndrojnë tek secila bank në vetvete. Në që se marrim një nga bankat shqiptare, pa përmendur emra, që unë krye pagesa online, hapet një gateway, e cili është gateway i bankes, jo gjithë numrat e kartës ruhen, kemi një verifikim të dytë me SMS ose me aprovim nga aplikacioni i bankes. Pra nuk e shof, realisht nuk e shof si problematike, me gjithë se në morin e problemeve që ka Akshi për menaxhimin e sistemeve digitale, këtë integrim nuk e shoh si problem. Plus nuk duhet të harrojmë, kjo kërkesë ka ardhur nga bankat. Pse ka ardhur nga bankat? Sepse duan të largojnë punën nga sportelet. Në momentin që ky proces do kryhet online, do kenë më pak qytetarë shqiptar të cilët shkojnë pranë sporteleve të tyre bankave për marrjen e këtyre shërbimeve. Pra, është në një kërkesë nga vetë bankat dhe ju u siguroj që nëse bankat nuk do ishin 100% të sigurt për sa i përket pjesës sigurisë kibernetike, nuk do pranonin një bashkëpunim të tillë. Pra kemi të bëjmë më shumë me një bashkëpunim gjithmonë bazuar në informacionet që ne kemi deri tani, sepse nuk e di çfarë mund të ketë si hap të dytë ose si hap të tretë në mendje qeveria dhe institucionet shqiptare, por integrim total të bankave në një portal nuk mund të ketë dhe nuk besoj që do ketë. Faleminderit shumë zotit Semanaj për gjitha detajet që keni ndarë me ne dhe sigurisht shpresojmë që të kemi qetësuar disi dhe opinionin publik. Dhe kjo thën nga kritiket më të mëdhenj nga Akshit, por duhet të themi të vërtetën, jo thjesht të themi të jemi kritik dhe aty ku nuk duhet të jemi. Faleminderit dhe vlerësojmë shumë opinionin tuaj zotit Semanaj. Tani do të ndjekim një speciale se përket edhe zhvillimit të vonshëm gjysor tek fëmijët.